Starton në Tiranë edicioni I tretë I International Festival Jazz in Albania, ku marrin pjesë artistë nga Gjermania, Zvicra, Austria, Italia, Turqia, Greqia si dhe Izraeli. Në një konferencë për mediat, bashkëproducenti I këtij festivali, Agron Xuxha, u shpresi qëllimi I këtij festivali është nëpërmjet zgjerimit të muzikës jazz të mundemi të konkurrojmë në Europë. Ky aktivitet I cili përmbledh disa aktivitete ndryshme në qytetet ndryshme të Shqipërisë, sidomos në vendet turistike, e mund të konsiderohet në plotë drejtë si një aktivitet I turizmit kulturor. Ky është Tal Kravic, nga Izraeli, një muzikant dhe këngëtar I cili vjen për herë të parë në Shqipëri. Dhe interpreton në një instrument shumë të rallë. It is my first time in Albania and my first impression is green. Është era ime e parë që vi në Shqipëri dhe impresioni im I parë ishte elektrizues, shumë elektrizues. Përpara se të vija kisha parë dhe dëgjuar në internet këngë folklorike shqiptare dhe kam mësuar tre prej tyre. Pasi unë dashuroj folklorin Ballkanës dhe këngët e gjuhës shqipe janë shumë të bukura. Moje bukura, more, si të lash, e mas të pash. The other one is... As me jepne uje, muj baluke pre, me se të të jape të renda filme, je. Janana, janane, janana, mi të keqene. And the last one is... with all the audience like clapping elum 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 patapat. Ky është vetëm njëri nga instrumentat me të cilën Kravic interpreton, por ai është edhe një koleksionues I tyre. Moje bukur amore. E me gjitha të, pavarësisht luftës që ndodhet në vendin e ti, a I vjen në Shqipëri për të kënduar në emër të dashurisë dhe paqes në festivalin e gjazit, I cili do të zjasë 3 ditë dhe më pas do të spostohet në të gjithë Shqipërinë.